Mitrovica, televizioni Parship në rajonin e Mitrovicës. Vetë një bukur, njërës të bukur, veç se të pa miradishëm. Po ju kuptoj, zëtri kolonel. Ku e kini fjallën, erdhe të në qërtoni? A, jo, erdhe të miku. Për ju, në akte një pushkën. Malet uja të bukur e umushën me bandit. Vetëm ca të krisur, zëtri kolonel. Stupidi. Të krisur... Ata që bëjnë atentatin në qytet, të krisur ata që ngjesin afishe, të krisur ata në male. E kush s'është i krisur të jube? S'duhet kursye mjetet për zhdukin e banditve të malit. Për andërja ka temelet e forta. Për nostra amicizia. Bej, kush është? Po vret Rabzini. Së rektu? Me njerë. Mik është. Verë me nambej, troket pak putur. Për miq, ditë e natë, hape kra e hapur. Ujro. Kemi do puntonë dhe na fshatarët, bej. Ju një tjetër. Grazie. Prego. Unë bekrejt. Afrau të trojtë. Mirë jam. Po e pras babajnë. Ndreko, kompagno di skuola, la simpatia delle ragazze. Che bel fascista, se fosse vestito da fascista. È bello, è fiero. Ah, sì, sì. Gioruk, non questi tjera. Ti gjithë do të kine armë, tam proni malin. Malin? Kokën e kënë më të nga të bëjë. Punë si kjo nuk gjenë shpesh. Këto duhet i qosh ati ku të thash. Si unë damë nga shkolla, humbëm. Humbëm, po si. Në ndruan rrugë të jetës. Ndruan kohën, Ndreko. Kohën ndoshta, por njerëzit mbetën ashtu si ishin. Po s'që dollën për ledin. Ti prap me atë të tëndën. Pak fjale shumë therë.
Për këtë në shkollë ta shkojnë të vetëm ai satiraqi. Sotiri, thoma. A, po. I veni shok. Si u bëhë që si një bashkë? Ku është ai? Ti e di më mirë se unë. Dënë të unë bëshko në fshatë. Se nuk vjen të punosh kështu? Si unë? Vjen një aberre, Tomaj. Eko, signori. Arrivo. Nuk ja kom besin ati. Zekës me lënë. Po. Ai... E ka të pire partizanë, po. Be. Por asaj këte nuk e ban për qekë. Po për nevojë. Do në të thashë. Mirë. Kur thua ti le të jetë, ti e fjale se di. Njihimi më. Ato, ndaj një trizësh, ruhën më mirë, në rast rreziku, diçka shpeton. Oh. La figlia del Bey, signor colonnello. Pak duhan, bej. Gradja rova. Na këtë shkres. Po uzuri roja të keni. Unë dihmon. E mire e do të mos binin e dorë, po në rafshi përdore. Bej, nësë rastesh përdore të kjo. E jo letrat. Shmangu asaj sa të mundesh. Të vdej kur e shkryen punë. Gjë tjetër. Reko. Mja së ropa unë. Si duhet t'i higjesh sa jetë të qenqër. Ej, Peta. Me shtëpi të beshur mirë. Hane pinë si njëzë nësë si të në kishtë e malkuar dreqë. E, Petrion? Shok lasë e kam pasë. E, shë? Sigurisht ti nuk jemi me i keqë se aj. E aj, ti beshur bukur, me punë të mirë. E nështë e i bje hisë edhe i bje behut. I bje hisë edhe turpi, baba. Rinte aty si qenë italianit. Reko, italiani dhe beu janë pushtet. Pushtet i huaj, baba. Pushtet i kërkon që shërbet. Edhe të huajt. I kujdo qoftë. Në mos i shërbesh, ose përzi. Jore punët nënde. Huajt! Më rëllët jetë turku, a greku, a taljani, a qifut, a dreqë malkuar, unë i qëri punë të mija. Kusë edhe dhvijë e bitë e në duhet jetoj. Qoj ka kjo botë? Ndrysh është bota, baba. Vërdjan, që mërvesh ti nga bota, qko provovej? Unë e lesh likurën e për to. Në vjau të veni sorat fëqta. Në mam kuar. Mm-hmm.
thashë ndrekës le të ndalet. Këtë unë flasë. Po më leni vetëm. Si e vetëm, e të mushi prapë ndaqë. Po ndreko është i parejgjër për së rrugës. Lere djali. Shparë mos është. Po tjere, i gati. Gati. Po s'pon vijet. Po së bëndë si gratë. S'po të pjesë. Duar do t'ishin ka përthyre dhe në uçkurte të bijes se gjezat beut. Si nuk në gjave hiqë. E që më duhet kjo? Fute në brez. Së përshkojmë të fërriq. Të njësimi. Mos u nisë me dy mendje. Vollë rësik, edhe unë vetë po frikla. Po ndoshta ashe dhe djali. Që thua mëj, ty ndeshin partizanët? Thanë se ka pasu krisma këto ditë andi. Për krisma, ko krisma shështë. Pa i do tjetë mirë. Ish marvesh. Lajme të kësia u thtojë shpetë. Se paskal parë rojës në përpëshat. Kur? Ati para musku. Në shruhe për të një. A mund të këmë rënë në syrë. E mërë, Zeko. Të ga hirë lepurin e bakë para se të njësëm i mjetë. E sa për rojë musë bënë mërak. Me qofë shi poshtë. Se sa në Karakova tjetë e kupiri. Po. Ama ati poshtë vinë të nga përqoj neve, kontrabandiste. E kur të binë poshtë në nënë prefeksuar, ngrohën me konjak dhe në herojnë. Uregja me këtor, por edhe kur të zënë, i kanë do farë ligje shtë veta, të gjikojnë dhe të dënë si pas tyre. Zbresin nga Karakula. Dhe mund t'jene dhe ushtarë.
finances. Tani marë uam. Në nesën këndej duhet të ikim. Zbëm t'ju bim dorë. Mund të shtinë. Nështë të nazen, por të shtinë, zbesoj. Këtu gjdo shtinë e njëllë qindrat të tjera. Kush nuk është në këtë manjë. Si duket po vinë këndej. Qualcosa si muove di là. Forse sono partigiani. Sono come i diavoli. Arrivano quando non li aspetti. Si shpëtuam. Të vam shumë. E kam lipur edhe më shumë, Biro. A mund të qëndrosh edhe pak. Lagën e këtyre më bonë. Reko, ti vazhdoj rrugë. Se burë. Rrujnë pak, se marova. Edhe pak, pas ta e lidhim këra. S'mundëm. Qile pra ta shokhmat plak? Të Gjergje Lezalis. Gjergje Lezalia, su plagos me kontraban në shpin. A luftoj pëndere, vata. Rrëfshan nerin. Pa bukasë neris ruët. Njatë me këto prava tua. Malin duhet të kalim naftën. S'kemi kohë të rrimë shumë. Koha nuk në pretë. Qëko përmen tash, ku shpetuam? A i këtyre mund të ndarishim. E kishim shkresë. Mirë në u gjithë shkresë a jote. Gati humbëm kokën. A ma zdam do të ishtë. Kjo farë kokë. Për kanartimi në peshon mjaftë. Kanari që qarit, mashtronë. Baba, rapo. Decim. Në këtë rrug, në mësëfer shqafën me këmbët tua, të grinë ujqit, ose u bje në dorë partizante. E këta janë më të këqitë. Ska në asë ligje, asë burgje. I binë shkurt. Në mos të falqin të pushkatojnë. Ja, ska rëzi. Së onë të uqit nuk janë të rritur. E partizan janë kogjelarë për këtë ujtë. Në jere me punë të rezikshme. Rezikojmë si gomarit.
edhe me shpirt edhe me trup krym punë kafshe. Me kokën e strajc. Edhe të tjerë të rizikojnë. Rizikojnë malin, kurse ne kokën. Rizikojnë dhe më pak u vësh. Pak, pak, po ku mund të fitohet sot më shumë, eh? Nuk e pagun vara që rap një. Ka plëtasish. Që presin i kësi rasti. E pse ja hyshe kësaj punë, pra, eh? Njeri ju hypë rizikut, ose nga qefi, ose nga kureshtja. Por shumica nga halli. Është shumë larga i kufi. Së do të shvëtojnë gjallë nga kjo farrugë. Vyta atë din më mirë. Eh? A kemi edhe shumë dërin e cak po pyth në eka. A ullove, eh? Të qlodhemi pak. Si thua ti, Ndreko? Si thot, babaj, a e di më mirë këtë punë. Dhe gurë dhe bardë të qëndrojmë. Nuk mundëm, e. Edhe flaga për më dhem shumë. Të gjejmë një shtruherë, dikon, baba. Dhe gurë dhe bardë të ndalimi, ati është një shpelë. Ecim. Shiti këmba. Këmba? Rritu. Pjela keqe. Pa ti qërë pa krugën. Ujtarët si mushka. As lodhët për veti, as mërzitet për këndë. Qëndrën edhe pak. Se shpeva pushëm, afër jemi. Duhet të vazhdojmë pa tjetër. Atëherë lërmë një mua. Unë këthejem, ose jo presë këtu. Gjallë dhe ekë, në mëngjes duhet jemi në vendë. E kam dhënë fjallin. Ali, duhet jetë në vend të vetë. Mere. Mësi largë nëse ka mes nata, do t'jemi këtu. Buke. Drutë të më ledhëm. Mësë këtuaj për këtuajtë. Reko. Të ndajmë duharën e dhekës dhe të ecim. Të gjejmë rrugdalje tjetër, baba. Së mund të lemë kështu vetëm. Rrugdalje, eh? Esë pra! Dëgjo. Në fund të këti bregu është një lugë. Andaj zbret një dhijare. Mos ju ndaj dertë të shtëpi të para. Së është lërgë. Por kujdesu. E shka të bëj atje? Atje? Bjeri të panit. Po kujtë jam sy në këtë orë nate, baba? Sinon Mustafa për strokiti në derë. Tregoj se i kujtë jem. Dhe tjep një adjo mashkuj, u alam zekon, e na vazhdojmë. Së është bështirë tja gjithë shtëpi.
është një shtëpi e madhe, në bërkan një plep me një strofë lejleku në të. Shtëpia në gjitur saj është e Sinanit. Edhe shpejt, me kujdes. Sa të me shojnë këndët? A zanat kujni, jo të pim raki në shtëpi pranzjarit, ashtu si ka ije, por këtu, në shpel, si e gërsirat. Kur s'luan këmbët, s'luan asë dhëmbët. Qërimi, dhe e menam. Me tash, ja ta komunistësh. Jazëk. Dov'è il komunista? Dimmi! Porta la pile di qua! Komunistëve ju, jepnu. Po herën tjetër nuk dalim me një. Do t'ju kallim të gjallë. Shpesh u ktheve. Fshati ish plot italian. Pse vetëm? E shka të bëjmë? Djet. Djecim! Mund vijaj edhe unë. E mora pak vetën. Është mirë të pastrojmë plagën. Sa më shpejt pra.
Pljaga se është fort keq. Me po nekim, ora po. A mos deshe të bim në strofot të ujku, da? Ec! Ja ka arsye që ndalon kontrabandën. Po partizanët pse? Që se rrugë kjo partizanë? Nuk është bashështë. Që fito ti ka kjo rrugë? Po thuj asgjë. E para tjera, ku shkojnë? Në gjepin e gjezat beut, apo? Në gjep të ti, atë ndo një tjetëri, njësëj. Dhe me ta në gjepin e ti që e ka malin. E kurse Gjezat Beu me shok janë kunder partizanve. Kjo dihet. E se është as me djallin me duket mua. Ajo është me atë anë ka del paraja. Beu është me italianët. Edhe malin e blen për tyre. E këto para do t'i përdor një dit kunder partizanve. Mua s'më mushet mendje. Përse do t'i përdorin ata këto para? Ha? Për t'i luftuar partizanët sepse janë armishtë tyre. Por të së qanë punë tonë, ka kusht të mirët në politikë. Po ashe, kështu këthejët që është jasa ora në politikë. Dhe ne merem i kësisoj me të. E shduaj të bënëm se baste, a? Të jim në të linë edhe grave. Këtë që bëjmë ne sjenkave që rrezikshme. Por edhe punë shumë ndyrë. Ne bëkëm i batak qëllëkë. Ne bëkëm i batak qëllëk? Nësë ke nërmen të këthesh? Për nera dhe të këthem, si jam pishman. Se dija se ku nuk dhe të bëjë një gjithë të tjilë. I mbirë partizan, e unë hajvani. Po ti mërë rapi, kur disi si janë kokolepsër qështit, pse merësh me këto punë? Se me pagojmë që tjetër, keqë. Horash në dorë të djalit, keqë kom punën. Të shpëtoj këtë herë se më... Bilë, bilë. Gërë madhe. Dërsa, shumë të pështën. Do shtë asa që sepse i vja keqë. Po të të vrasë, jo. Sepse ja ke bërë kokën. Po a ke mendur ti në njerë si kur unë të bia në dorë janë i gripës. Qeni. Se jo... I rafshë në dorë, shkureni natin dhe pronë ligjin. Si do mas nëse ndodhet vetën, do të nëshmi pana dorëzuar para gjyqit partizan. Po atëherë ku vemini, të na vrasë? Kam marrë se nuk është më në këto anë. Ujki vjetër jam unë. Largi nuk hasë gjërat. Thua që keni hasë merit e vjetër me janë i kripën. Por ajë nuk thonë ta këtë përmendur në njëherë. I thiva staj, mani natin heshtë. Për të gjenë ditën e të qiron. Mundet po se besej. E di unë, më kërsnuar rishtës. Haj ty. Dhe ratë rjafës më zunë në këtë marje dhe më tha.
maskarat. Ka thënë të ka falë, pas ka dalë burqët. Edhe unë që maskarasht ajë. Dhe bërë këtë kastilit që të më poshtronët. Qa u bëthësh? Asgjë, po nezin një cigare. Ecim. Duhet gjetur ndoj punë më ndershme. Kështu nuk bën. Punë të ndershme. Në kohë të luftës nuk ka punë të ndershme. E vetë me gjanë ndershme është të luftosh. Edhe mos të duash, dhe të merresh me batak qëllëqe. Pse nuk lufton ti pra? Mbëllë edhe ec. E di unë pëse. Ec gomar. E, kur s'do të jetë me kokën e torbë, duhet të duroj vajin e fëmive dhe qortimin e grave. Të kishën shenë mërisë do të qëndrojmë. Ju do të arru animalën. E unë do të zbresë në pshatë. Uci! Zavetisht. Pshatartë nuk kanë pse të pysin. Partizanian. Një pashmije. Janë e kripa, e njëmë nga zërit. Këtë që kemi punën. Në njërëzit tanë. Njërëzit tanë. Ku e diti se kush është, ju një kush jo. Shtarë bjeti. Arë më të poshtë! Do zoni! Poshtë në rriti! Kontrabanda? Folë Rabgjini. Nuk bëj kontraband, po shkaj mësafir. Shumë të shpeshta ti këto vizita. Këtë herë, po ti këpusim. Ku do të nashpjesh? Punë për mua. Kanë dalë malit, more Rabgjini. Ju dy zbrazni gjepët. Ma jo, Marjani, ne të shkretët. Ngrejnë e kanë vëzratë. E së një më shpesh, do të umbin ditë në pas jush. Jani, ku për nga shpje? Moso, Jani! Pati që jemi tanët, mëre, Jani. E di... Aman, Jani, mos nga shpje atje. Të vi kesh për një të shkretet. Nga halli e bëjmë. E të mos nga pëngon. Vera fundit kjo. Më thash edhe këtyra rrugës. Në me pak shme vrëm me dorën tënë, për mos nga shpje atje se me vjetë turp.
Jani. Jani, ja pojedu anin këtu në vend. Pojedu vel në djall. Po lërm të iki, Jani. Lërm, Jani, mos ma bëj këtë të zez. Ik, mos ma frase, ti me morë në qap. Sa herë të kam thënë orë që qanë se dy vdekje nuk ka. Nga një nuk shpëton dot. Si, si. Si e the këtë fjallë? Kështu thot ky. Dy vdekje s'ka dhe nga një nuk shpëton dot. Shprehje, vukur. Se kam dëgjuar asnjëherë. Dy vdekje s'ka, ku se nga një nuk shpëton dot. Shmonde është që e mora djallin në vete. Për si ku ta luthje ta liroj. Kënë ta los armikon tim. Mreko, atë lopë të sejtë i vlejë në gjithësësi. Cacit, je pjene të 30 Napoleoni që ja kam borqë. Mësaro, tjetër kusi kam gjë. Ata që më kanë borqë mua, në t'i dhenqin mirë. Mos i dhenqin, ti mësua kërko. Mësaro, se qka të thash. E tash, këtheu e fillë në shtëpi. Eu, kur të zemun, këtu është dhe rajun dhe jo ti. A mërë vesh, eqë përpore. Eqë kur të them. Gjeprik, më vjep kjeqë. Mas ka frikë, ty se bënë gjë. S'kam frikë, por, më vje keqë. Mas vajto. Dhe shkort të vajto, shti, imbir. Ata zdo të bëna, shtu si thot kjën. Ravgjini, të është mbushur kupa. Nuk pres mirë për i te. Jani, për shumë, më prej në gjujtë. Dhe se që do të më tuti. Lërëm të vete në shtëpi dhe në dalëshamë, vram me dorën të ndë. Rëshit, heja. Qëfa i kanë këta të shkretë? Këta njës me të vërtet bëjnë punë të pahishme. Por për këso farë punës, edhe armiku ka gjyqë që plumbë. E shë? Pushtu si një koko lepës punë të ashtu që të shtinë të hishë rrugve në të cilat vetë të zëpritën. Këta kështu dhe neve në bëjnë shërbim të keqë. Edhe bëjnë një zmeqartë të gjizat beutë. Se besoj, edhe po të jetë, ne luftën nuk mund të qesim në skaj vetëm me plumbë janë. Ka njërës që hudohen, ka njërës të lëkundshëm, që duhet bindur edhe për gjën më të thjeshtë. E, pse mi fletë këto? Mirë, Oriani, e di se i di, por duke se në këso kohë është turbulta, njeriu i mban mësim edhe vetes. Dëgjoni, vendosëm t'ju lirojmë pa ju shponë para gjithit partizan. Ati e dini se gjdo t'ju gjente. Tash, shkoni drejt në fshatin tuaj dhe mos ju shohim më në këto anë. Ti e velpër, por mua s'ma hedhët. Do të na qëllosh mrapa krave e do të thuash pastaj i vrava se deshën të ratisen. Neve nuk do t'ikë. Në shpje para gjyqit. Ikni! Zdokuni! Ti
do të qëllosh. Të pash kur elshove si korecën. Pra më mua, nuk më vjen keq, por djalën mos. Të së vret njeri, hik kur të them unë. Është burori, të qëllosh në maskarave, qëllaj si burat për deshte. Se kjo do të ndikoj në ta. Kus të ndroj? Rap Gjini. E një mirë unë atë. Pasaj a shef më rrët dhe tjerë me vetë. Nuk eshte era parë që i thua ti që të saj rrugë. E di, në te këtë. Ma gjithë kësaj, po këtë pse mbaj me vetë? A jenë vetë e ti? Kë nuk është malë jënë. Do t'aj kërko gjizat beu dhe do t'aj gjizh belan? A që më bënë? Tani që shpetova zdova t'a shome sy. Gjizat beu t'po jam bajti, let vi vetë e t'bëj kontrabandë. Mirë thot Zekua, baba. T'jam bathim për në shtëpi. Mund të këthehemi. Po e fshehi mirë që të mos nëjë gjej kushe ndë një ditë më vonë. Vime i madhëm dhe i dërgajmë ati ku duhet. Tani që shpetuam, më e seqes në pazarë. Shok, të rime zjodha për kësa rrugës. Borri, thua, vete, se kënim. Jo, rapo, më duhet kjo. E ti, me dash të ashesish aqë lirë, e tu pëshëm urdhër pa mua. Unë më në kësisa ani nuk në gjyjë. Në dreqa dhe koka, po këtë turp nuk lahat. Sa herë në shkoj mundi u huqin. Aj qeni. Birë qeni. Baba, po t'ishe ti sot në vend të ti, çdo të kisha bërë. Po t'isha unë në vend të ti, e di unë se çka do të bënja. Mere duhanë vetës? Jo, baba. Për kësa punsh, mos më bënë e sabë mua. Të them se duhet mirëmi me punë të ndërshme. Punë të ndërshme? Ku ka punë të ndërshme sot? Asë është punë ndërshme ajo që bëjnë këta. A e pekre në rinë e tyre për atë që bëjnë. E na, sytë përdoj. Ti dhe të bësh atë që të themon? Jo, baba. Kurma. Për këso pun shkam vdekur, baba, ta dish. Edhe udhas nashkoj uq. Se cilja rrug, qelë të tjera. Duhet këthjelim edhe t'i shohemi, baba. Dhe! I do të marrë shë rrugën që ta taktojun. Deri se jam gjallë, kështu i ke. Kape më dhecë. Jo, baba. Qka? Ti? Ku t'ja këthen fjallën ti? Ku t'ja këthen fjallën ti, ha? Ku t'ja fol, rapo? O, shë të mbis, rapo? Fol, ku t'ja? Vete. Laps, ha? Ti? Ha? Nërë së është ndërëcë? Jo, baba. Pra poja në vete, që e djallin? Nësë përzi ti në këto punë. Kuptove? A i ka babë,
Nuk është hytë birë. Ka, babë. Thank you.